Zjarret i kushtojnë ekonomisë amerikane nga 394 miliard deri në 893 miliard dollar çdo vit, sipas një raporti të ri nga demokratët e Komitetit të Përbashkët Ekonomik. Komiteti zbuloi se kostoja më e lartë për ekonominë është humbja e vlerës së pasurive të paluajtshme me 337.5 miliard dollar vitin e fundit, duke paksuar më tej mundësitë për ata që kërkojnë të bëhen pronar shtëpish ose që kërkojnë strehim. Zbutja e ekspozimit ndaj zjarrit është kostoja tjetër më e madhe me 202.5 miliard dollar në vit. Humbja e ardhurave është rezultati njerëzve që humbasin shtëpitë ose vendet e punës për shkak të zjarreve të vlerësuara në 127.5 miliard dollar në vit. Kostoja totale e zjarreve në ekonominë amerikane është më e madhe se buxhetet e shumë departamenteve qeveritare. Qeveria amerikane shpenzon afërsisht 866 miliard dollar në vit për sigurinë e ardhurave, 766 miliard dollar për mbrojtjen kombëtare dhe 677 miliard dollar për arsimin dhe shërbimet sociale. Të gjitha këto janë më të ulta se sa mund t'i kushtojnë vendit zjarret. Në nivelin më të lartë, kostoja e zjarreve është pothuajse e barabartë me buxhetin vjetor të qeverisë për kujdesin shëndetësor. Departamenti i Brendshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbikëqyr buxhetin e vendit për menaxhimin e zjarreve, i cili është 1.77 miliard dollar për vitin 2023. Buxheti është rritur gradualisht që nga viti 2020, kur buxheti i menaxhimit të zjarreve ishte vetëm 952 milion dollar. Departamenti ka kërkuar 1.94 miliard dollar për të menaxhuar zjarret në 2024-ën. Për më tepër, shërbimi pyjor cakton rreth 2 miliard dollar çdo vit për menaxhimin e zjarreve, por buxhetet e kombinuara janë vetëm një pjesë e kostove totale të shkaktuara nga zjarret.